Atëherë ka qenë shkollimi dora e dytë, dora e parë u konë, kushti parë u konë me mbjetue, me shkue shpia ekonomikisht për parën, kush ka mujtë të shkollue. Ne jemi konë 5 vlazën, 5-tit jemi shkollue. Kemi kry fakultete, kemi punue, 2 vlazën jemi la jemi profesor. Unë edhe pse jemi shkollue, i marë ma shumë me ndërtimtari. Qa ke përfundute? Shkollime në shkollën e lartë ekonomike e komerciale në PEJ. Shkollë ekonomike, këmë punu në kooperativë bëjqësore një 5 vite. Ndërhyrja masa të dëmshme nga Serbia në ka qitë i pune. Edhe kemi fillu me punu ku ke mojtë. A ke otu me shku në PEJ baca? Ke najtë atje? Kemë otu, këmë najtë, kryesisht këmë najtë atje. Kemë banua në PEJ. Pak kilometra larg qytetit të Podujevës, gjendet fshati Dobërdali i cili në stinën e pranverës, vishët i tëri në të gjelbërt. E në këtë vend, kaq të veçant, jeton Lam Gashi, i cili, ndër të tjerash, rrëfen për jetën e ti. Shtazë, shpezë, kamajtë, jemi punue malet, tokën, qysh kemi mujtë qashtë. Kush e ka majtë zë shpilakun atëherë? Zë shpilakun e ka majtë baba. Edhe qysh kanë shku sen? Ata e kene, e kanë vetë kështu? E kanë vetë, pa urnën e ti s'kem punu kur gjë. O konë zë shpije, a i është dashtë për të në më kujdesë. Normal që kem punu, i kem një muë. Po kryesore o konë prindi o konë, që është vetë për të në punë. Sa antarë familjes i një kanë? E në konë 15 antarë familjes me migjën bashkë. Kërë jemi do për migje, kemi mbetë 7 antarë. Tani, qështë ka vazhdu? Me shka e një merë masë që e një do për migjës? Kryesi është bëjësia konat e primare. Konsum ka pas pak. Bëjësia, blektëria, shpestaria. Me këto jenë metë njerëzit kam punu. Kryesi është kam punu me të jenë metë gjallë. A më nëshme në kalzu atër qështë kam funksionu? Dhe da të rukon si një loj gjyqi, ka najtë njerëzit, bërnimi ka najtë nëda. Fjalla kryesore në dukon e prindit, ati që kone zoti shpis. Kam najtë vlazni lakovën shumë në për oda. Gjdo familje kryesisht e ka pas odën edhe jenë kujdes për tëna problemet e vlazni lakovët. Shpis, nëdje në vendosë. O da konë si një loj gjyqë, si një loj shkollë. Atëherë kam bo dhe konak. Dikush kam petë në rrugë, nëherë ka bo konak të dikush. A ju ka ndullë që janë dalë dhe të jo në herë? Po shumë herë. Fshatëna që kanë qenë, fshatë të lërgë qyteti në përbishkë. Nështë dashë me arë me bujtë këtu, ku kam pas nej me qasit betën, përndo që për divë shtregu i shtazve ka qenë të shtunëve. E ka bujtë këtu të shtunën me dojnë tre shtazve. Kryesisht të konë atërë tregdia me shtazve. Madje Lami tregonë dhe për mënyrën e martesave që janë bërë në të kaluarën, se dhe ka disa komente për ato të tashmët. Dashtë ma të atërë janë bërë me mësit një kanë shku. A konë ma mirë atëherë, a tash? Jo, tash është ma mirë. Pse ma mirë tash? Njifën, djali me vajzën, nëse i përshtatë të tjeta, mujnë me gjithë gjuhtë për bashkë të vazhdojnë, e bojnë dashmën edhe vazhdojnë jetën. Atëherë, nuk kam pasë, nuk e njëftë djali me vajzën, nuk e ka ditë kënë për mërë, që kryës është familja, kënë ka ma shumë, në interesu për meqasi, se për vajzë, për djallë. Tash, unë i këm tri vajzat, triat, një njëftu vetë me djallë, a ndë që në martu, për jënë të njëftu me jetë me e mirë është tash. Për shumë rrëthoma. E që ka me nënë që tash vetë njëftuhen, mas në ndohen, nuk funksionen jetë anë qëtë? Se pëndohë kjo? Kushtet e jetës,
nëse nuk gjejnë gjuhë për bashkë, si atëherë si tash ndahen. Po atëherë u konë në dashtë me nënështrua qika familjes borët, me nënështrua urnat dhe të shpisë, prindit vetë. Edhe nëse së konë e knashtë, nuk ndasia ka qenë marë në vënë, nuk ka ndodhë. E pëse atëherë ndarët jenë kërë matë fështira më bojë, në shku ma ka dalë, ka ndru halja? Pëse atëherë në dashtë me vetë prindin, në dashtë me vetë familje, dy familjet me më takua me ditë ku problemi. E tash, vajzat shkëllohen, një ndalëne, kanë pasit atëherë, ndasi ka edhe tash. Nuk është që s'ka pas atëherë. Po atëherë, në konë matë nënështru me pëmënat. Nuk kanë mujtë më ndalë letë. As tash nuk ndalën letë. Po tash është, më në shprej pëmëna me në mendimin e vetë. Tash po thu që është ma mirë. Për jetën qëftë është të dohet ma mirë? Po ma mirë është, nëse jenë të arsye shumë e gjenë në gjutë për bashkë është ma mirë. Ti që shë e martu, a e martu me mësit a ke gjeta? Me mësit. Edhe që shto ka dohë nëse e projekti pa për ere në po? Mirë, më ka dohë mirë. I kom bo 30 djetë në martes, nuk kom pas kur har problemi, jetu e mirë. I kom 3 vajza në idealit, 3 atë janë të shkollume me fakultete. Punësume si pëmën, si djali, kur është e aftë, e gjonë në venin e punës. Dhe aftësit, i tregojnë aftësit e veta, në senë sukseshme në punë vazhdojnë. Të kushtë të doke që është fajit në darin që përbojnë, sa da ma shumë janë të qikat, atë e tjetë? Nuk di që atë thamë. Se? Është problem me folë përgjegjësinë, se shumë qika janë fajtore, shumë djelë janë fajtore, nuk gjenë gjutë për bashkë. Nëse nuk gjenë gjutë për bashkë, ma mirë është në ndase me jetu të njetën në kushtet shtira. Lami nuk la pa përmendur edhe rinin të cilët po e braktisin vendin, për të cilët mendon se papunësia po i detyron ata të marrin një vendim të tillë. Për këta të rritë që po iken, për marrën rrugën e gubetet. Ta shështarë koha, ma nuk është krizë buka ushqimi, se ma t'i konë pëtje ushqimi, kje ushqim bëllë, i kje të na. Ta shë duhet më shkollua, duhet me konë matë dalëne, femnat. Largimin nga vene është pasoj e kushtë politike, pasoj e pa përgjegjësisë politikanëve. Të cilët njërë të nëzare e përvecuën krejt ekonomine shtetit, popullit, edhe rinia tash nuk po gjenë venë. Për me bo një jetë matë lumë të shkojnë lypin në jashtë venit, punë, jetesë. Të më thonë të venon që fajnë e ka qeveria pëse të rritë po iken? Pa gjithmonë politika e ka fajnë. Në venë që me ka pos fabrika, ka pos kooperativa bujqore, ka pos punësim më të letë. Ka po konë sigurum shëndetësia me e sigurët kushtet e punën që në konë më përgjegjësi. E tash privatizimin në Kosovë, nuk u bo privatizim, për një farë formë, u bo plaqitje. U mbëllën fabrikat, u shetën me shmime shumë tëllëta. Fabrika që ka pasë të punësu me 500 punëtër, i kanë qitë në rrugë për me shqitë fabrikën, gjëja se me privatizua. Asë një fabrikë, dhe risët nuk është në funksion që kom për para. Ta na jam bëllë. E përgjegjësia, gjithë më përgjegjësia është të politikantë, të shteti. Shteti që ullëheqë politikë të mirë, bjenë punësën njerëzë, jo me ikë njerëzit për shteti, për venit vetë. E qëka menon që duhet me bu qeveria për me parandalu i kjene të rive? Është hapi vënë. E dosht qeverit e ma pashme, e dosht më kujdes. Fabrika që kanë qenë për para, musë më mbyllë, po me punua. E ta shterit e kanë marë ullën. Jënë nisë për me dal jashtë. Si kur këllënë. Nuk gjejnë venë këtu, edhe me gjejtë venë,
jenë kushtet e ranat punës. Ka kry fakultet e një riu, pënën për 2-300 euro. Nuk pënën lami i dhjo shkollu, po pënën kamarjera, ndërtimtaria, ku ta dhjone. Nuk më pajtojt kur e riu me kushtet e tashit. Për që ata dhe ikun. A menon që edhe të e po shumë për shokon këqyren vendosin ande i mu ljargu prej vendet? A vesh papunësia që s'po gjejnë punë Kosovë dhe vazhdoj me ikë? Papunësia është problemi maj madhi. E të nëj të marë miku, dëstin, dajan, nipin, shpëshojnë. Po menojnë që gjojnë ma punë matë mirë jashtë. Qa menon t'ja munën me gjithë ma mirë është? Unë e mendoj që si vend i jëtë nuk ka konë botë. Na qinë që një njëri në vend vetë. Ku të dojnë letë shkënë se nuk mundët më konë. Shkëm punën shërbim një tjetëri. Ka kry fakultetin, shkëm punën pëlltaria, blektaria, bëjqësia, ndërtimtari kryesisht. E nuk mundë me konë një knaqë në riu. Asaj që e lëshë venin, po asaj që është në venin nuk punon në lamit vetë. Ka kry fakultetin, punon në ndërtimtari, punon në hëtëleri, e nuk mund me koni knaqën. A e kështë posti një kërkes për qeveritartë, mas i vesh po menon që faj kryesor është e qeveria, që me marrë një hap që mi thonë stop që saj që është të ndurë? Është së shirë tashë mi të cekë. Qa me bo? Dhe që kryesisht të rijut me ofru një rrëgë më mirë, një pagë më mirë. Sot është qmimet 2 fishohen, 3 fishohen, 5 fishohen, rrëgë arren, pagë arren 2-300 euro. Njëri i sotit nuk është në gjendje me dollë mi bo, mi pi një kafe me një shoka, me një femën. Dhe nuk ka me 200 euro sot su në jesën. Nuk në pyetje buka, në pyetje është perspektiva. Për që ata dhe ikon në shkojnë. Shumë të lypë ma mirë, po ma mirë nuk mujnë me gjithë. Ma mirë se në Kosovë s'kanë me gjithë? Ma mirë se në Kosovë nuk mujnë me gjithë. Bojnë pare nashta, po i shkojnë jeta në gurbet lërë familjes. Punë të shtira, punë të rona. Kërkun jashtë nuk i marim me punu në zyre. Në punë të matë rona që janë, erinia Kosovë se bënë. Fishkallën, djallin shembol 20 vjetë. Bëhet i shkollu me aftë, do të me shku me shërbën Gjermanit, Francezit, Italianit. Nuk ka knaqësi aty, nuk mund me ku një rivi knaqën. Cile është kanë dëshira jote që të rritë mos me i këpërtuit? Qka ishtë dashtë me bëhet për ta? Për ta duhet me i punësue, me konë orari punës i regullt, mos më kështë përdojri nja, punën 10 hërë, 12 hërë, po ka njëjtë. E me konë ligje, si ligje, me konë me mbrojt rinin, me mbrojt punëtorin, me pas kohën e pushimit të regullt, po ka me konë e regullt, mos më maltretu i riu. Kur të shej i riu që ka perspektive, në vend vetë, nuk del jashtë. Kërkush nuk lakman me shumë me shërbi Gjermanit, e milon familjen në Kosovë. Edhe nëse e merë familjen me veti, nuk mundët me koni knaqen. Ajo është mendimi jemi. E, ka njerë që përshkën e merë një kërë me qëra vjenë në Kosovë, shetë menë me qatë kërë dhe shkën, dhe të me punutën edhe një vetë atë dy për mila qëra në kërët. Kështu që në vend të një i zëti veti, në vend të tuja i shërptëri dikujtë, nuk i zëti veti.